Ekuipazhet ukrainase të tankeve kanë mbërritur në Britaninë të Madhe për të filluar stërvitjet e tyre. Kështu tha ministra britanike e mbrojtjes më 29 janar, dhe kjo vjen vetëm disa ditë pasi Britania dhe vendet e tjera të NATO-s premtuan më shumë se 130 tanke për Ukrainën. Shtetet e Bashkuara dhe Gjermania ran dakord javën e kaluar për t'i dërguar Ukrainës tanke Abrams dhe Leopard 2, ndërsa Bretoria e Bashkuar më herët në janar tha se do t'i dërgoj Kievit 14 tanke Challenger 2. Gjermania lejoj gjithashtu vëndet të tjera si Norvegjia dhe Polonia t'i dërgonin tanket e tyre Leopard 2 të prodhimi Gjerman në Ukrainë. Polonia tha se do të siguroj 60 tanket të tjera për Ukrainën përveç 14 tankeve Leopard 2 të prodhimi Gjerman, që ajo ka premtuar tashmë. Autoritetet ukrainase kanë thënë vazhdimisht se atyre u nevojiten 300 tanke ndërsa përpiqen të dëbojnë forcat ruse nga territori i tyre. Rusia ka shumë më shumë tanke se Ukraina, por modelet e tyre janë inferiore. Rusia ka shumë më shumë tanke se Ukraina, por modelet e tyre janë inferiore në disa aspekte kyçe ndaj modeleve perëndimore.